Tensionet mes dy Koreve vijojnë të rriten. Pjenjani ka nisur një fushatë për bllokimin e sinjaleve të sistemit global të pozicionimit të njohur ndryshe me shkurtimin GPS. Veprimi po ndikon negativisht në punën e anijeve dhe avioneve thatështruar në ushtria e Koresë së Jugut, ndërsa këshilloi flotat detare dhe ato ajrore që operojnë në ditën perëndimore të lëviznin me kujdes. Shtabi përgjithshëm i Koresë së Jugut i bëri thirrje Pjenjanit që të ndalë provokimet pasi do të përballet me përgjegjësi. Tensionet midis Koreve janë rindezur që nga fundi i majit, kur Korea e Veriut filloi të lëshonte balona me mbeturina në drejtim të jugut. Për ekspertët, lëshimi i balonave me mbeturina, i raketave dhe tashmë pengimi i sinjalit GPS kanë rritur aku më shumë rrezikët në hapësirën e Koresë së Jugut, duke vështirësuar transportin e linjave ajrore. Mes 29 majit dhe 2 qershorit, rreth 500 avion dhe qindra anije përjetuan probleme me GPS-in, njoftoi qeveria e Koresë së Jugut. Ajo u ankua në organin aviacionit të OKB-s, ICAO, i cili e paralajmëroi Korenë e Veriut të ndalej.